U, Valbon, qa ko kna lodhë bre, ho shumë kena hek. Shyshi! Shype se i na knaq. Na nushi pas ka flejt. Ku lul? Qa bo mëre? Mos u dek se buzën gaze paska. Kush me i me dek? Na nushi mëre. Po i se kemat na thogna me dekja. Po këto në kreq me qitë sen se gjinë. Jo, më Jo, po sha zotë në shkelin fapat e bojnë lëm. Po jo, më i më Qysh treme, me po qysh qëfar. me nëdh kreq? Ku po Të gërzi qarë zjedhe ti. Ma zi Uj. taksirot. Ha, me bo Uj me bi dek. me bo me dek. Kush i qënë të në këtë balen në Kosovë, 15.000 herë na e lypin me qu gjenazën në Kosovë. Ishalla më rëzët su dek. Hajt, Pa mo- livriti pi veni. Hajt më trem se që atje që jesëm nana, po që po mori, po që ja moj O, ka i shka qik, buza në gaz, po Në qëfar? Gjermani mo je këto qyshë që jesëm nara. Po, hajt bre se jo, ja, e dziglita. Unë në zgudzaj. Pse, Ti zgudzaj? ke këtu me bo mu qu, ke na bën pe dyjave. Hajde, pe, unë pe dziglitëm deri sa ti del shpirti. Ja i shumë. Edhe kush nuk na e le foj, thojna, be bojna, u dek tu kesh. Oj qur! Qa A ki, din më që këtu ka doktor që i zbulojnë për pi qkafit jenë dek? tu Sa si kesh. për në Kosovë, si kur ajo që ja ka fut rrymën, ato fshisin e rrymës vjerës vet ja ka nxjerr rrymën. Po jo, motra Jo, jeme. loqka jem se këto e marrin në spital, vinë e marrin në spital e kontrollojnë na shtin borg dyjave. Po s'na shti Shkon borg si për një njeri oj qur. Be bojna na tu kesh u dek ga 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 buzën gaz. Po që zot e di mirë ja. Na Na nosh. A je qut? Qaj një halakat ma si dy sora, la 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 la. O që një sahat i naur që tu do të kqyr ti të flejt. U që që mu më dëke që unë mërpjosha thash që Jo, po bre, më shti A po hapën. qësh? Quna nosh, qu këfillë. Të qëft një shko edhe ti. Po, Qu quna nosh se kam një punë për ty, hajde. Një qka? Një punë, kum ble diçka. Mori veç vizit, jo morë që morë me vizë pune që e tranu mëre. Kum ble mëre diçka. Kujna i ke, mu më ke bleja? Jo, na nosh ty, e kom ble një pikturë. Në E, Kosovë. po më ble diçka i qyqe. Po jo ty. S'ka ble ty na nosh. Jo Qa ty, ka po thonë? për veti, se më ka me që të thatë na nosh. E kom ble një pikturë kur em kon në Kosovë, po Florimi s'po, edhe s'po ka vakt, edhe po pritan edhe tanat zezat për na nosh. Ti bash bile si e qa që trullav, se gjithë çka din. Mi janë rejq ramin. Zoti qa ka. Gëm na nosh mu, unë ta spjegoj. Se ti e mësu me fund me mu. Valbona e Shit. ka një pikturë. E ka. E, Ah. po Florimi s'po ka vakt me angjitë ramin kështu. Aha. E kjo pikturën e ka ble në Kosovë, e Ramat ja ka ble në Gjermani. Që kam bene. Po, e tash, Florimi s'po ka vakt me angjitë ramin, e po tha që ti din gjithë qka. Qu në resh ma pikturën me ngjit që ato në morë. Unë mi janë zitë romin, a? Po de. U qyqe. Po ti qas dini na nosh. E sa kështu me orë të punojnë këtë, sa më pagun orën a qysha. Që tash po të paguj. A pak Ku të ka po pagu flen ti? bilet ata, pak i me hongre me pije. Edhe plus edhe orën me ta pagu. Lebe na nosh shuj poshtë zotën. Mori ai Po, gore një pa baj mekia. qa po nxehesh. Po valla po më bën nervoz. Biletën ta paguva. Me naj, the, kena me naj 10 ditë. Po, bona nosh. Edhe the nashta rrim 10 Qa ditë. po ma përmen, mori unë ai gore bona qa po Jo preke. valla, më bash prekna. Jo na nosh prekna unë qysh jo. Ku e ki atë ngrëndërja si romi ej? Qëtash ta bëj hazër unë e ty. Ha? Hazër ta bëj, veç Hash, ki me... hash A ma se ka ka hazdër qa ko me pununën të hazdër ka ka. Po ki me nreq ramin brena nosh. Ku? Ku? Ku ja shko e s'kobre të këta, s'flon rahat bukën ta nxjerrin. Këta janë hajna me shkollë në nësh. Po t'ja se ke ditë na nosha. Se ke ditë që Gjermania hajnë me Qysh shkolla. të këna pos një djallë të mizë, një farë feritën, sa shkërëm na shtike me punu diçka, dhe ke s'ka duhet me nxjerr bukën. E, A normal. na shkojshim me nejt për qep. Hajt bena nosh që ty be në Ja na botë shtike nome. me zvosh kallamës. Ja, diçka me bojt. Qu se de që tash e kështë nreq, hajde. E, hajt jo vëlla, u, po vëlla më ka shpina. Kryne jo që atë farë pikture, unë ja po shtrana që të pak ja, do të isha po shkoj që S'po atje na na nimon ti, ha? Qa ka me ndihmune, ku marrë vesh unë e piktura na nosh, po s'ja fut këtë po E shpa unë specialist për piktura. Po e, s'moj se ti je specialiste e për kryne, po hajt që atë nimoj pak Valbonës se sa. O, qyq, ja. O, o, pashën i zot. U, qa ko ka mirë mushtra, ko ke knaqe na nosh të flajt. Që është trikin e na nosh. A peshe? Le, baj sa Veç na i la punë neve dhe që ushtren për veti. Me pas ditë kisha Kur te marrë kryni pikturën më kallzone. Pa me pas Po ditë. pak lajmëroj, na vjen e bën hapjen se lem ne aprin shiritin ti, ha? Po, Zoja. Hecni moj. Shekti. Qa i ke lez me këta qira, as pa shea? Po bre nanush, po shoh, po janë qira me aromë. Me qa? Qira me aromë, nanush. Mi ardh era mirë. Jo ty me tegëll ka kanë. Po s'janë më në tegëll se këto janë ekstra. Ekstra janë. Qysh ma ekstra? Afroa nga të dhe me rërë të kallzoj. Çka dalë se pi, pi kall hunt. A jo, po pas kam mshel hunt sens po një. Po e lojnë, kam mshel edhe të hunë. Sa jetë të bo tash më re? Po, nanush atë thash me ma ndreq pikturën. Ku e ki maj pikturën? Qe ku e pruna? Prit ta pastroj tavolinën, ta lëshoj vendin, edhe të nej mundesh me, me ndreq pikturën, nanush. Mos o po bre që ka që të rrlavë si nanush. Ta lëshoj vendin, ta zgjidhi qenin. Boll e meçme. Që atë thash, atë thash që je e meçme. Jo, edhe me repovot din ti. Me meçme veç lëvë. Qyre, nanush. Për qef tonin e kom ble këtë pikturë. A pse? Qysh për qef temin e me bojt ti a? Po de. Me kom për qef temin ma kishe dhonë mu, me virë në banesë te lulja. Për qef tonin, te, te lulja boll të mira i ki. Vëllojnë ta mon atë banesë lulja kuti ta bën. Kur të vish te na oj nanush. E qa me i bone kësaj na tash? Që tash mi janë gjitë ramin, që tash t'i bi pjesë edhe ti që zhvlen mazice skrupi. E bire ramin më re? Ku, zot. Zi pasha zotën që e lulja zi që shkalen me ty. Shkelqyshëm me dy katërsh e kalon. Po zoja, shkelqyshëm. Ja nymrin ti asajna. Qyre nanush. Ja, mu, ti, jë. U qyqe. Tim, tim shtine me, me gabu. Ja, valla unë s'shtina e qyre nanush. Krejt hazër i kum bo. Tash të veç kimi kap. Se unë s'po di mi kapë, nanush. Që e kapa, ndërë e kam. Nanush. Ka dole edhe shtë, ka pa mi kap. Qyre, që kjo është m'ja qitë ramin, do me thonë, që kjo qitu, qështu, edhe që kjo du të mu kap me qita, nanush, që kjo është ram, nanush. Si ke pedete? Po s'po di, moj zoti t'rujt. Ku i ki? Edhe ai djalit s'po din, s'po ka vakt, ledha. A ki fërfërigne? Qa fërfërigne, moj? Qysh moj qa fërfërigne e gjilpona me kry? Poj nanush sa dush kam. Po ti vetëm ki mësu me kepe, me maru me grepe, me krapza, ata natë mi ki mësu për nanush. Që ditë është ka hup gjuha këtë? Veç ato s'ma pas ke mësu. Fërfërigne është se e gjilpona me kry. Prit se krejt qëtu i kam. O, zët për po mirë. Ja që to falma. Nuk ma ranon kjo kufirin. Nanush qysh me ta fale ku mi lonë në sendet e mija? Qa ka ka mirë me shku me ble harc. Qyre ku janë? Që knej që zvët, ku është mëri është? Qëtu, a Filip qëtu? Sa që tu i po të a? Po atë thash bre nanush qëtu kom pulla, pej me kep, gjylpona. Jella gjoja në vend se që kjo po më pilqen, o zët Ec moj se s'ta pruna me pelqy, po me ma ndreq pikturën, ngutu ma shpejt se vinë gratë nanush i kna thirrë për kafe. Ka dole, moj mos vla. Po s'ka ka dole që tre sahat ju bo nanush. Që mi Ka dale se po theresh, Allah ile. Ata nali sahatin, tash u bo tre sahati. Po ngutu pak, bile. Një mëm që nej, që pak për pjetë. Të qoftë në ishë këtu jara me. Kush të qoftë? Hajt, hajt, ma shpejt. Se, po, kush? Ta nxirrin këtë pushim për hunsh. Hajde të nxirr piktura këtë. Pa hajt se ty be nomi s'bohet, nanush me ndreq një ram. A bohet nomi a? O, thirra s'di çka të kuft. Vëlla të thash. Hajt që që tash ta ngjes një flaster, hajt. Ngutu pak. Ngjitja vetë i ngëj. Flasterin Vëlla unë s'po foli shumë, ti po fol. Kur s'të nala e guj, heq. Hmm. Qysh s'dite një herë me na, me, me na afru nga të veti, po veç të shoh. Shuj bre, mos më dekoncentra. Hajde mos i lyp me ngjyra atë. Nuk pe lypi me me ngjyra pa qaj shkon pa krye më ngol. Ah. Ku në una ja. Ti që e lulja qysh mundet me bo me ta. Boll jem gëzu që e ardhë që ymrin me hangër hala pa mrri mirë. Ti s'po vetë qysh po mujën e me lulën, po qysh po mundet lulja me mu. Vëllajnë bash qysh po mundet lulja me ty. Qashtu qysh po mundet ajo me mu, qashtu po muj edhe unë me ta. Nanush, në s'ja qitëm për te i mu dok ato. S'ja qita, Marian, pej ku peshe, bajte. Dy, tri. Hajde ma kënej. Unë s'pa e S'vërehet. s'ka rrik, s'ka Ja ka- vallak na si kena me rrota, s'ka ka nanosh. me rrët, mëre. Jo si kena me rrot na. Hajde që që unë e pëta moj. A pëshe? Sa mirë e ka prej? Kur ta ka prej, ka vy edhe me ta kop, Allah i E lemë. valla se ka pa i. Bash Tash unë po e e ka. këtu. Më ka prej. A pëshe sa bukur, nanosh? Ja ma bukur veç lëdhesh. Valla po. Krejt men jam, veç kush ma ka i nati. Ne i dula në të këni, na për mas për s'dëket. Kuku! Hajtë më se s'dëket për mas. Hë. Që është? Gotu pak nanosh, gotu si shtash vinë gratë. Sa më për gutën e s'jam. Valla po. Si le që është? Se të lashën bone ati. Hajde ti Hajde be nanosh se të kthillet truni pak. Po se, po se jam trollovën e. Valla ka një herë bëlle trullav ti, veç edhe ti krejt men je. Që? A pse? Ndreq nanosh. A di pse dune ty kështu He, si re që të kam. pse? Veç që je mes me budallic. Hej, kuku. He, veç që je mesh me i budallic. Po de, Vallai, që veç është te, të veç, veç te na shqiptarët i nin çto sene. Mm. A po mundesh? Mos me mujt nol na pushoj. Mos më penga. Nal ta lëshoj vendin nanosh. Jel që lëshoma qenin. Vendi bre nanosh se s'kena qena. Mos e ngoc mare. Po po ta ndryshi, moj se t'ka dal pi Terezie. Qa tje se pas ke kap mirë nanosh. Ku mëre? Qa ta tjetrën, qa tje se pas ke kap mirë. Ka dole më Ku se ka veç, dredhav nanosh. kjo veç fillimi. Qa po më këshyrë maj si hot pa moje që të? Pa e kena kapin nanosh. Këna kopet, shkopet se pa lëviz se i qinë here. Kësëre, Valla, a mirë që është. të lumshin durt nanosh. Ma shumë s'kam qatë bëj, kur bje florimi dhe ta kop me lepaka me qatë kop. Hiq më stani nanosh. Të lumshin durt U se. qyqet se so herë pa du me të vetë, kur pesha që qikë, po më kujtohet qa bonë me atë qikën që këshyrshem për djallë. U nanosh. Shuj se na ke pështu. A ju kom pështu, a, e të, a më them mu këshyrë interesov, unë i në gjë krejt atje, veç aty, këshyrshe vetë erdhe atje, qa lype që erdhe? Nanosh, brem, s'ja koj nonën se du me pa vet. Kanë me po maj? Nuse nanosh. Po ta këshëm që maj më foto, psa Po s'është zera. njëjtë si në foto si me pa kështoj nanosh. Po vëlloj kërejt qa kish thonë Ajmonja e shkon e vërtet. Po fore flliqt ishin kon. Po stara në Ajmonja, mëri që A është të di Ajmonja? moj qa ka bo të na thirë telefon. Kush ju ka thirë, mëri? Qa jo moj me gjithë nëndë vet? Qa da ishin ej? Kur pe bëni fejesën, kur anej, kur kënej, dukatin du të mja ble qikës, Po. du të me na qu pare, se du të mja kep fistonat. O, Halo, zë. po feju e të qitë kushte. Halo, po u feju të qitë kushte. A ja këput në congë. Po Hiq. vëllojnë në cung, jo, po sa kice cung e tënat. Ja, nanosh fore, flliqishin kon ata zëtruna. Unë të ka gjova që s'ka gjo për i sojna braja veç në për Po kafin i- që arrin. Po i nanosh, po që ashtu është, po ti pa e po vet, si më dhesh me thonë kur gjojnë, Po nanosh. kur desh me po vetë mos e më angazho mu. Pa hajtë se edhe ti si e konë hiq ma e mirë, se edhe ti ke nga, si na kanë lyp neve, ti ke nga me pa kusha. Si mu, si lulen, si atë tjetrën. Po e që po me nënë të jam ka ro keq. Po, a, a po, të kësi s'ka ra keq se na ke po vetëj, nanosh. Na ke po me sy jo. tu. Jo vëllai, po më vjen keq me të thonë veç mi ju kam po që shtë që shpi është që tash isha kujtue, a më javë qumë se taja. O të ligat me mashtijora, be, se bash po më shtin me të thonë, pse ty që atë ra keq? Haj, që atë ra keq ty që na more neve në reja. Pse ja u knaqe? Po vëlla bash u knaqe që të angazhoj, të angazhoj trunin. Kush Dëpin ta më ju rejeva me Gjermani. pushu, jo ma më angazhu, kush ta më Se vëlla pak po pushon ti atje në Kosovë. Se që po bën ti në Kosovë, hajt veç Jo dhe kallëzon. lulja vëllai, po pështe gjithë shka me bo. Mirë, po, oj nanosh, qysh me rati si pula në klloq, hajt? Qysh me rati si pula në klloq? Qëre, a di kur të kum thonë, nanosh, Ndroj pak të kule, ndro pak stilin be nanosh. Qa po më përzini, ma i ndrëp të ema në rënë, asë në rënë, Valla si ti neve, si ti neve, u veshëm shkurt, ku, ku ka kanë dalë dipit krejt. Si ka njënë nanosh, tash, Pa që po vetit, nalë po shëvesh pak dërja që ja, që shumë lemë një fjallë me qitë, një fakt. Ko, ka musu Atë ka ndodhë me përbiguhen në herë e shkri. Jo, kur, s'më ndodhë. Po dollë së kona ja gruja që ka unë janë dy llojt grove. Lloji i parë flet shumë, lloji i dytë s'di më nolë të fol, ti e dyta. A po e dyta jam e di unë që. Nalë më ngam në herë ti edhe pa më veta dhe s'pa ble vetë kallzue. Po atë kallzova dej që tash edhe ti që ashtu je konë. Ke pas qef me po qysh bëjmë izmet, ke pas qef me po qysh gatujmë. Ti, a, a, veç a e mon men kur i ardhë me më pa mu, hajt. Qysh se moj men, moj, pa e Qa ke lyp me qit? E, s'me që Qysh qa u bo, mare, kur buhan groj si robe, le, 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 që marrë të. Shuj se i tranu Gjerman. Atë at kujtohet atë nusen që kena lyp, që erdha me po vetëne, po. që s'kum kallzu ty heq, po, e je marrë dhe akcion. Mhm. E, ty më s'jet hatri heq, se edhe kjo heq së konë ma e mirë. Qa veshe the këti me vetë? Që më qa veshe me vetë? Së me vetë për i në të vetë? Oj, oj, që që kja, që kja? I që këtë durë, po, ta o durë di mbrëllë, nga që pa ta. Te, kur ki ardhë me më pa mu, ki lyp edhe laknur me qitë bëne. Po, e Me di që shpa gatu, se pa tje djali pa hapë. Ku, ku të kopi që tra me t'ja për krye, po unë nuk e kum angazhu tjetër kënë tani me orë dhe vetë me këqyrë. Unë e kum shku vetë pi vokti, jo marrë, vetë i kum po, vetë i kum zgjidh, Vetë i kum marrë, vetë i kum marrë vetën në qafë. Ka dalë në nështë pe përbinguën, qa ke bo? Po, më se përbift, kjo unë hitë se përbi. Qa ke bo, e ke marrë vetën në qafë? Pa. Po, veç na ti kena marrë djelët e tu se kush si kish marrë. Ne, me jo ishin me djelët e mi pa martu ishin me, ne me. Bash ishin me pa martu. Kush si kish marrë? Ja, ka femna sot, ja s'ka pos kur. Po sot, po, po në atë kohë s'ka pos në Që krizë kom për femna. Po normal. Su gjenë Vëlloj dej të gardhi s'kanë guxu me dalë. Plus, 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 djallit tonë t'ja kom bërë letrat. E ku marrë në Gjermani, se unë jem rritë këto, zë ju. Edhe kur i na ardhë në pushim, hmm, se veç aj se dy dakika të letra si të mi këshe përmen për ftyre t'i kësha dhonë. Një me. Letra. E sot ku i pjashe hajrin, hajt. Farte të ta po hajrin, e ke marrë qafë djallin. Qysh që ti këto të nejta i të punu atje, gërbaj dhe. E për çka nejta unë e këtu se erdhe te? A me të lonë vetëm a? Kërkush nuk tharri, ke mujtë me shku. Po ti qysh... Na të shikur kone reja qa? Po ti shkon që ka që mirë, bile. Veç me e mirë jëm konë se që kjo më po, po, e gjalla, qërë janë po, kësajna, ftyrën petëll e pas. Po se ti man men mu që shumë konën e re, po. Je i kum pa fotografit në nësh. Fotografit pa filtera në konë, e tash i rim shumë me filtera të i kanë dalë filtera. Allah i lëshuni, na nosha erdhëm këtu mu knaqë, erdhëm mu... Mos lërë më i më knaqë, kja që kum ngarkaj të mja maru, në romin 8 me 2 këto. Ani dhe na nosha se s'u bo që sa bukur. Edhe me 100.000 fjallë, farë bukur, vallaj me mirë, me këta bukën thatë, mos kanë me hongër, kanë me ngjy herë që të, herë që ka, herë që të kutë munën. Shuj për në nështë 5 herë e kum blerë. E qysh është të me lonë tavolina? Po jo në nështë që ta sheheko. Ja balë mirë se ja bënë në romin mos me në orëzu. Ku ku qyqe mu dek mu dje gran i flis. Pjotat mos me në orëzu e qërë. Mra në romin. Shqit flita një s'na qetë kur gjo me hongër mos u trano. Mos më shërë dhe vat flin, fyt të nxan petlën, fyt të nxan me fjallë. Po le moj ti petlën fyt me fjallë, po hajt le ndrej që romin sens gjithë se që të të ki. E, që sa mirë ja ke ndreq. Edhe kur vjen tash Kush ta që ku ndreq keq? Qa ku ndreq keq unë e di sot që me ndreq romin keq, veç kam thënë. Unë e veç punë të mira po nej. A, te, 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 je. Trus, ulu që atje se po shkoj për një moj që ati me qitë fli. Haj, haj se edhe ti... Tranu Gjerman, ti tranu. Edhe ti qasi je. Uha. Shuj se më rrinë. Po bre shyqyr. Uh, uh. Ka dalë në nështë që është hymja. Ha. Su gotë. Po vallohi, shkon djali mirë ai par taksisti, as një fjallë nuk na e foli, as me na vetë, as sen. Ku më të vetë, mori, ai që ti s'di gjermanisht, ai s'din shqip. A për që ta s'vetë ke kur gjë, unë thash kë ka djali mirë. Ka dalë në nështë. Kape, kape. Jo kape ti? Pse me kopune? Kape mori se i kom thonë Valbonës, nxirrja biletën se më një kufera, tash më shumë Mos me qitë, mori mos me qitë dellat kape. Unë po ti mo ikë, mos se mos Bolle, bolle, kam të rshia. Na nësh kape kuferin. Kape se pasha, zoti bja pishma, mos më bëhër se i kom thonë, nxirrja biletën lule se mi bon kuferat. Mori, mos më shko njerva se soni qoj dytë. Ka, që, ku, Di që të kim të pas hapa kimi shuve. Qa ke shti, mori? Qa kom shti, qa kom pas me shti? Ka, o, Barut kom shti. O, qyqja une. Ec, ec, daj she bilet. Kape, kape. Ka pe bre nanush një O s'pe kopja s'tjetë se ka. He, plaq ti sonte, plaq, jo, rapi. Dhe ishe bilet, boje kuferin, hajt, ma si s'ta kom dhonë për aeroport, ti, me bojt ti thuj, falimineres. Vec hajde më shumë këqit, që shti havet. Ku, ku e theva? E theva kuferin. E se ma zi sa ata në aeroport, si a bën. He, zoti të rujt. Ka dalë nanush se dera mshel. Qysh me mshel? Qa është mshel? Do të me këqyrë këto. Mos, kërë, si të qërë ku jenë zilet këto. Ku a mëre? Pret se do të me kërsin zile. Hajde shtyje që tash. Pret. Hajde, shtyje. Ka dole, më ishe s'pa që shtyje. E, ca pishe. Bre, plaq ti, ha. Mshile. Me mshel. Mshile. Oj, nanush, mori një mama bile pak që të... Na se në risi si farë të pije, ka ka dhënë. O, mori se... Qa ki, mori qa pa ku të të rrinë. Ka dorë, ha. A që të mëre? Qa të është? Valbën! Ka dole. Oh. Nanush. Qysh je mëre? Ka pekt mëre jo se veç kërë sa kesh të nisë me ardhë? Ko me me ardhë? pak ma qanë e të fërë. Ko, ko. Lashin me atë. Qa i bone më që? Qysh jam? Unë e hoqë tash dole në Gjerman, thëjnë qa u bo. Këto me thuj turshijat zotit, dhe varo Hin mrena se na murre ftyrën e murre. O që ka të... Po hi që se kjo ftyrën ta merë. Kape, kape që të kufer, kape, kape, kape. Qa keni shti mërin ta kofera? Këft mirë. A mujtë i nanush? Po erdhëm ka dole. Qysh jeni? Mirë jem Krejt rahat? Në mirë. E ka qysh ka pek ka qere të i nanush? Ty be. Kur shkum aty te check-ini pa janë dy aeroplana, një ma heret, një ma vonë, e morëm që ato ma heret. Bile ka gjana nxjerrën problem për biletat, a i keni për atë tjetrin, tham ty be s'kam vakt me pritun e ty ka qitë në aty, aja që i ka tha the qofën, hajte. Lulja tani më na bone hërë, pse më na bone hërë, ba qëllin të nëzash aty, s'ka qka aty. Po i nanush aeroplanat janë numëru në qka Pa në le, emnin oj, të lul, pa lej ata kofera. Ku metni me lulja, hajde moj mo. Hajde moj që ka. Hajde i bi mo, hajde. Bre se që ata kufira metën ketë që atë në rrugë në nush, po t'janë. Pa rrugë, moj se me traktor s'kan më janë të veç ka jaj që aty se ko vakti qelëm. Po se qela, mori, po veç i s'ka jova pak se metën me lisë. Lula e mirë? Mirë, A valdë. mujte? Mirë, në E pas këtë mraha. bu aeroportin të Raluzhjo. Oh, ku ku zot me nanushin kur të nisësh dikona, Se bol mirë. ftyra të shkon qysh Jo, pe pres ato në dy, dy e gjysë, tha i ke. A na më rrinëm një mdhet aty. Po dhe? Jo, pasha zoti. Po do të më i me shku dy orë ma herët ku qa më ka bu me këto turshia, me këto senet, mori ku. Qa Se ki si bru, leq nanush? atje. Në katën kesh sa për një qërë dhe kompira qëtë. Pas ka mu kënaq Qe. Florime. Qiti qita, qiti, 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 Qa qiti, le, more, se si kom vjell, se qa po më mshef. Po i nanush atë mujtë edhe një dy a tre me... me... Po të qa po më ranohet e s'milon tani në aeroport se po thojnë me kill, shkojnë aty. Ftyrën bre ma ka marrë, ftyrën. Qërë ti ki do kësi Lule lok. lule lokna, lule lokna, se se kë kryt lokën e ka. Se, për që ata edhe e kanë lonë emrin. Oj nanush, ani qysh s'kum shti turshi si vjet heq, pas na po. Se edhe specat ku i kije, kësi të mirë në zejtinit. Po pa lakën, ku ka në nanush ti adin që Florimi ka marak me lakën. Tjetrën herë, kur të vi, o vi me lakën, se nuk më i shonë këtë, po Hajde, hajde, drumin me ta fruta. Bëfsh hajr, bëfsh hajr, Shipe mirë po. siguran tash kja apet edhe një herë me orë. Po kismet, Mm, ku- kismet jena A një be. mirë jo, Krejt. Krejt rahat, rash, nash. Mirë. të punu të vi. Po vëlla, unë edhe unë sot edhe sot kum pas me shku në punë, veç më latë jo pa shku. Aj, të dhe se zbot, no, me shka nestra, po në në mas testra, ku Po, po, nanush, ku të vetë Gjermani shkon nesra. Që dhe Gjerman, mare. Që ta Gjerman du të me shku me kry punën. Halo, të Gjerman, po po në në. Po na për punojmë për Gjermanin, nanush. E këta e kanë sakt me termine. Lloj të loshe, në Kosovë problem me shefa shqiptar, këtu problem me Gjerman, kur rahat së E, bon. qa me bo tash, që i ka Që të Gjermania. ma thate që të farë se met ndërë. U, po e bukur, ko ka me zemre, e qëto s'po ta jepsh na mo. Me vete. Qysh mos po ta jepsh një mojt, aj kur t'i bi me lakna me qa me t'i prune. Aj, si t'i japu në dot këtu ujtë janë ma të mira. Nanush, për një qontë, po Qa po kukohet mëre? Mi ke pru të shite këmbirat e pe ka një, një, një kese. Hajt se t'i jap Në dhejtë maj par ty e pata që mi t'i pru me lakna mëre. Hajt se t'i japu në do tjera se ku ka mirë me zemra. Të mojnë mend të një zemër Mashallah zezë. kohën e pasket mirë të Po, na bre. atje bërë të ra. Shi, shi. Pasha shpirtin nos bërë të këte, ne që të thejshin Jo, birë. Ush, valla, me neve na nxi na fjoq. hin në aeroport. Me nxi jena hin në aeroport. Tani na vanaj pak aeroplane se kish pas gumat e vere se thanë ditë janë rrojnë për në s'pat shumë, dy të vogla për para, dy ma të mëdha për masa që shi Po, pat. qashtu E diçka. erdhën ata farë vulkanizerat janë rrunë se i kanë zonë pa pregatit, mëre kur ka Po rënë na nësh. Aeroplani ka tri rrota, një për para, dy për mas. Qa thejshin, me dy ka kështu nga ta nga për para, dy për Jo, mas. na nësh, një për para, dy për mas i ka. Mm, Qyqe, ti Po. vezi, s'kom pa ashtë rrota që kom pa kurrë ti. Valla, Jo, se ti pas dhona ka kom këshyrë, pa në se televizor, veç kjerri Mr. Bean tri ka pas ashtë. Aj, kere Mr. Beanit, na nësh. Kere Mr. Beanit fluturon, aeroplani fluturon. Shekte Që shka lutni me akin ai kush në aeroplan, a po të Jo, ty beje, Full, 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 ke e kështu ama shkon të të njefshëm le unë. fare, ja të njefshëm, ja ty bes po. Se Veç po, na po, nushi i bën të njefshëm atë se s'ja nis. Ai Na një foli, lidh, ai një kene. lidh, tu i full komplet Qysh po e aeroplanin. ka sa parë meni, the asaj gru sulsha me venin të gjomi. Normal se ke veni jam, unë e kum pagu qatë vend që të të gjomi. Po që ka lidhje unë gjë ku të gjojsh ven, që po më Ja, ka një këqyrë, kere atë biletën një, unë e kam 27 A, ti e ki C, tu kap me gru të huj atë, Po t'ja mirë ja ka bo. Me bo murxu aeroplani, tani dihet kush u konë unë qatë numër. Kur të bëhet me më gjetë në karrik, kush u, kush u myt në aeroplan të adresi Po këtë punë. normal, po që ata i bojnë numrat e nanosh. Po s'di bre kjo, Regjistrohet kuna ajo pi në kallzon e kompjuter. album, kuna pi kallzon. Aj, maj, si që të, si që të, në s'di që asë ke po. Ku the shku te në aeroport ku më rrit? Qysh Ku ku- the shkut? Qysh maj ku Po shkut? i nanosh nuk i thojnë qerkin. E, Po ki i gjithë thojnë qashtu i the. check-in nanosh, check-in. Gjithë qashtu i the Mos kjo një fytyrë, koshte na nana. bën Ku ka hona. më jamen check-in, që e të thonë qerkin, Na, hënë nush. dënë, qerkin, e këna pos një në katën, qerkin, dy në shehër, ke Oj qerkin. nanosh, check-ini në aeroport. Jo qerkini, mos një moj koshte na bune e Qa orë. ko lidhe aeroporta ku qerkini unë, po ne i kënë zhitë pramet. Mos. Po ty beshet ke mile, që si fort grunit e kumpira. Oj nanosh, ai qerkini, ai është njëri, e çekini është aty te, te porta Aparati. ku të shkojsh. Aparati e jep biletën ta bën check-in, jo check-in oj nanosh. Cili aparat më i qaj të thonë, Qaj aparati Qa sa që që kuna i gjithë biletën. ke, kuna i gjithë ke ato të kufirit. E, Qa e. kishit shtimojnë ata kofira? Po, ku- ti e qa- sa që këna pos me shti dinamit, ti e sha më i këna shti të Nanosh veç 10 ditë keni me najt oj nanosh. Si dihet? Për për 10 Qa- ditë i na Pse ordhe, e keni shty biletat pa ardha lo, ha? njëri e di kur shkon se kur kthehet Jo, kur se veç del. Jo, veç si dihet. U Po, qyq po shkoj që ashtu dikë them habit tjetër. moj, si kom pru ku gjo me pi. Dina maj se i na tha, Pi penëm që pe din. për gjys një Red Bull në aeroplan e këna pi 4 evre gjys. Ku, se s'kesh pije tjera katastrofë. Dhe që shkon original, unë të stërpek, e pe kur e qela që shboni që Normal që bën qysh e qysh të Ori- bën se original. Gjermani, soj na nush nuk ka gjithë çka. E Pse, pse s'lashin me pi dohan? Shëte, në aeroplan me pi do në Pse maj pa e qelë gjamin hava, dele ngre gjamin sa... Po, Mori me qelë gjamin që s'gje- nuk qelën gjamat aeroplan. Qysh maj Mos nuk fal qelën hashamet, gjamat e nana. për s'ka e gjamat? Veç me këqyrë në në shpi aeroplanit, nuk janë mu Po qeqë. që ki me këqyrë, retë Allah ile më së më shërdhe me këqyrë, të të është drejtoria. Ball në në shball. Mm, zëtë e bere qëtë dhështë, e faleminderit. Se më shumë edhe pak. Ti je kishte të turshi se pi vjen era. Pse ai qy që në gjysë që është qak një botë që shpehi që është në gjysë milion e ej? Po dal moda që shtojnë nanosh. Një alla Mm. maqitë te se me maqitë dërkush kisha thonë unë në gjysë nuk jam, jam është maqish jam, komplet jam në gjysë mos me mësone, kujna t'ja kisha qitë që... Qe po ta mushi, Unë ha, atë- knaqe, qe. Valla me pik që të ulse, njerët jo për vete. Kur t'ja qish njërit gjysë e lëkësit që është E ti gjysë. qa pen me lulë, pret ta Qe, qesën qe, e pak. pina, jo s'po Po du. po hajtë se qena dyja gjysë për gjysë që. Se po ta qesën, ata qesën e e ka tita. pas. Se u knas të të lagji, qa ke kjo harë punë e pi gote, gote ej? Qa u murë vesh kjo Ti e punë? qite, ti e qite. Kjo ma i Po, maqiti? nanosh, Nuk është sikur për para me ta mush dej këto gotën. Pa me Po goksu. gjysë. Se e përvën të ne edhe një sok tjetër, se na veç qëtë sok se kena. A. Atë që që i bje kjo si më nis dikun e gjysë të udhës më kthy. Po jo bre nanosh. Ja shka din s'ka e tja ma Ti s'ka mbush mo kush gotat plot e nanosh, ata në Kosovë gjysë Coca-Cola gjysë ujë po ta përzin. Bile unë e gjysë ta qita sok origjinal. Që shka ka me një farë shije si baravnicë. Po, po Boronica është. Boronicë e Gjermanisë nanosh. Po. Bile u shku ekstra Florimi i ka ble se tha nanushi ka marak. E, denaj që ka marak, ja Po. hom shalli, s'ke ku am puna, a? Po, më punë vëlla gjithë ditën. Që Po, nanosh me ka të ka po, do zemra që të. Po, po që ata me zemër ju kum prit. Mm. O, me Se të vëlla punu boll i e grati. mëzu që i ne ardhë. Bile bashkë më ki gëzu kur ki thirrë në telefon. Nise ma shumë për Lulën, se për ty veç, nise. Qa tha diçka Lulen? Jo, Je, a mirë, mi mirë. mirë, kur që Shumë shta jam nanosh. gëzu thash që erdhët se kena mu knaq. A këna me shku sa sa ujt? Po që qëtash, qëtash. Që është po to kap, kap. Ka ham do bok se e kum hongër do bok, e kum bo do bok se thash e kum hongër do bok se do të këqyr. A ke hongër, s'ke hongër tash? Ha mirë bre nanosh, jo Vetë s'kum që na ka hongër. qitë. Qa ke qitë? Fli. Uuu. Po, am thet ka marrë molli për fli nanosh. E me herë ditën e pas lija? Po, po de. Mhm. Na nxam me ynyra me në Jo, jo, se zënë në nyra herë se dolëm që atje e pim ka një gotë vend bardhë dhe ta shkrim krejt knaq. Cilin vend më i qaj të thonë? Ven, nanosh, vend, bardhë, kuqe, pembe. I pasën zërë ta venat e vetë që po di une. A keni në Jo, mëri ven, në qytet mëri dolëm, shkojmë në restorant e pim ka një gotë ven, dë bardhë dhe ta shkrim flijen. Ka një Ta gotë me me pi aty. Po Ven. dhe Verë, nanosh, verë, që shi thënë? Vera shkoj! Vera Oj, Oj, shkoj, Vera. Me pi, oj, oj, o, zot. Pihet më i Ti be jo vera. këtu verë kë kalo se ko keske të na dim ne atje orë para Po, valla vokte. neve na knaqi. Nu, Bash na nanosh. knaqi. Sa të ka dill, na kena Qysh mrejt po ti bëj Gjermani. ka syt, mëri qak ta kështu. Qyqe. Uuu, U qyqe. Nanosh mos më trolla. Nanosh, Shumë që... part ka ka. Po që ta ti boni si që ashtu ashtu. Here dy po ma qet krejt. Që që tash kërsasin balonat, nanosh. O, zot, hajt, a po bëni laf ju dyja pak revjerë, se unë po shkoj. Se ty s'po të bëhet llapa. Jo, po shkoj dhe në banjo. Më Se në aeroplan To e s'mund ta më në vedi. Që lujt, aeroplane. si, si dash që të në korridor në djatë. Aeroplane më nën këto atje dy herë u shku në banja hërë na ka bo. Pas ka pirit bollës, pas ka faj. Ani që ka pi origjinal, sa ta në Kosovë fals. Po thu që të qet me hera, Po. ko ka mirë kur bohesh kapës me piqa si, Valla bash, me çliru. bash mirë është. Nanosh, që tash po hajmë bok, Pa, unë e pe marr lulen, e po shkoj se kam e ble do harq, edhe kur të vim tani, dalëm. Ti pusho pak që ty shtreju, rahatau se të pas ka lodh aeroplanit, pas ka E, ku tesh, po shkon edhe e- ta thym qafën hala pa qëti mrena ku atje po te shkon dera. ja, po shkon ja atje në park kaf lart, ta çka ke qysh ke pa temin. Ku? Kaf lart. Qysh më i ka flarë që është Çaj ajo? marrë ke ti moj si të naci apo këtu te jo kaf lart pe thajshin. Oj, nanosh, Kaufland. Qysh? Jo koft larg, po Kaufland, nanosh. Ja ti bën në Mos gjermanisht, s'po një di. moj koshtë, i thonë koft larg. Pas kam i bukur. Qysh moj sa kaf lart krejt porët i i lën që aty vallahi bash kaf lart. Boll mira kanë lënë. A pa li me ras, nanosh. Le. Po, vëlla, Po ka zëmu qysh e koft thoj. larg. Isholla si, isholla si kam bu me koft larg ato sene. Mëse mujt mi hongër. tani. Delloj po ke cent dëm cent. Unë e u qova, për tamam si del lulja për banjës, po shkojmë që atje për morëm dahash, ti naju që të pusho, ta bi një qebe edhe dejt vim nata, ne dolëm atje. A te ne dhezma televizorin shumë i dështoz aty në mal që i qet. Se s'di me dhe Po del edhe te në malin anor se 2 metra televizor këpë do me këqyrë ti netët. Po shuj. Që me moj se s'to u donë të, të na Hajt, gjithë. hajt, të, të flej, mos i këqyrë shtanst aty. Që shi dhimen edhe shtoz. Del, dal të nish, kur dal të jora, besi. Kur sëm knast, ha, që e tash u bo bashkë me atë lulen, ta, që, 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 nanushin dhinë ta. Shtrejën të qëto. Se e marrë më shtrejën, se s'ko pas ko më shtrejën në Kosovë atje që marrë, më shtrejën në Gjermani. Shikti, shtrejo. Nuk thet hajde me neve atje, në market zgjidh naj sen me ble, po, që? Që është të të presin. Ty me jo si një shku pa mu veç po të kallzoj. Uh, o zët. Çfarë ujë sa i mirë. To as miza s'ka. Kozar si ju kanë dalë vizat miza, se kejt pi Kosovë shtë ishin orë me ditë çfarë ojë është. Ojri arbit o zët me mujt me qu do të si ojri në Kosovë. I filtrum. Qërë ja u bregjel brimin. O zët që pas ka morë molli. Me të shtren livac aty me i qebe. Mm. Po i po pasha zotit që tash. Hmm. Me të shtre midis livodhi. Balbën! Aj Balbën! Çfarë kjo s'nin me telefon në dorë? Valbën! Oj Valbën! Ha, nënosh! Mi ma një qebe që ka se po m'duhet. Ha. Shile se promoja taj po më rrëkë. Hmm. Se vallohi pa kojri, i kfjellt po po. Edhe po nërët njëri këtë në terase. Vaktin e ka tash më ftoh koha. Po i tybe. Pa dalë që atje me të shtre, midis livadhi se la. Hmm. Si këtë në here, si e bja këka e trosh bëllë, po ty dhe në venë. Ku po shkon ai nanosh, thafshin. Ku po shkon? Ku po shkon ai e gëzu me heke komën. Kori, thash, dal një valë, më i qëtre, në në qebe që atje. Nanosh na vjen Haus, Hausverwaltungin na bën hore, nanosh. Kush vjen? Hausverwaltungin na, nanosh. Që është ai more? Me bajca të objektit moj. Që ka më mojt ai më në vetë? Po jo me të mojt, më të, më të lëshoft toka të jara be më s'mojt më kosh. Qysh me dalë të nanosh këtë këshia kujtojnë se koke trend. Qysh më e trend që qëto nga tropi bi që të edhe pa dalë pa ullë nëse atje që ka të keqe më re? Nanosh dil ka dera si krejt njerës të dy esoj nanosh. Mës na po ka dera që livodhin për shumë me sy nuk ka nalt. O nanosh. Me, me shku në 2 kilometra më sjell me orë që të ai, e mirë më re ti? S'janë moj 2 kilometra një po shkalli ki edhe që të një grim livadh. Po pse mu sill më rekord moj me ka përcy më re që të... Nanosh thafshin krotin mrena se mbune e orë. Ja, mori se gjosë, sa është të këshyrë këtë Toka të shoft, hin më jenda nanosh, të kallëzoj ka me dal. Ka mu pse më me dal, ka Wallah, Ti në nanosh se tri familje shqiptare që në jenë, dhe në paska vjerën e trend. Pse më e trend pe i bi trup që të po dal livadh pa shtrah në gjebe që aty zotë kesë. Pishka troft, jara be. O vallaj veç për i notë jetë më po. Po sha Veç më ushti mu hem pa lidhje këtu. Oj nanosh që ato gratë që kena dit me pi kafe jenë që të thojnë e paska vjerën e trend. Dhe të dhe me qatë drejnë në pa du më shtren livadh. Po shtrehesh nanosh po dil ka dera, thafshin krati. Se moj ka dera që ka me që të pse bile, unë me kontë na me Bruseli që të kësha prej kësha maru i kapi gjek që të me hije me dale për livadh sa që. Wallahi jau kun jau kanë trollu juve trunin djep. Qysh më e këshe prej balkonin e ujë? Më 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 ka të pari, jem se të shumë konë pesën, unë shumë tranu me, me këqy pinalti, po që të tropi, bi edhe po shkaj, Oj, po nanosh, shtanan, thafshin po krati. të di që duhet se pari, Oj, po shku nanosh, se la. nanosh, Wallahi, që po tash që tash. Policinë kujtojnë se jam do të rrejoj me Se kam i thonë, unë i di trup ka du, livadhi është idealitan kur du. Që Nanosh, Valbon shumë se pasha zoti ta kri sa shumë plak. Lemër hat ti biu në trup ka du dhe të thënë dash e tren, dash e tren. Nanosh, policina i thirrin që tash se kujtojnë se jam do të rrej. Po pasha zoti ta thirra Florimin. Zhdrep, zhdrep të Që thafshin krah. që të që sa dhe kam miro, që ma i kaumen, që ma Hec të thafshin krah, del, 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 Pse, del, moj, mos del, si, dal më, shmeq, më. del, dal shmeq, del, U, del, zoti, del ka da. dera, del, thafshin dëkrat jara be se na bone kare. Zoti dili mris që së më la bëllë mirë kesh që atë. Nanosh, Ku që, ku do le maj kati? po i- a din se i kena katër balkona? I 400 i këshit pas edhe jo. Ka dalë të kallëzoj ka me shku. Ka me shku më Qa me ne? jo kulla, o kulla shpijës që atje të thafshin dëkrat, po veç që të ki me hyp, qëre? Ku Që me me hyp? Te kontat e bërlogut edhe hin qanina, edhe del lival dal shmeq dal shte Se jora. më mshtine mos sill rreth e rreth, se po E, që shumë moj se mirë dy kesh ku hapa i dalë. ki, veç që të ki me hyp. Shkojnë shtatë këshia atje. Kishin dëresni. Dal shmeq jora be. Mm. Kah më ne? Ai bi që të trëp. Qa të trop bere? Ktheu moj të thafshin kratë se veç drejt ki me shku. Që sajde që shtu a? Po de, ku hor na bone nanosh, hor na bone. E pse le gojnë hen më rana, ata se na bone ti. Heh. Heh. Qera kom shtini, mos sill. Rreth e rreth, më isha me ra trëf që të qe. Gjo ty bene më kish gjetë. Hë. Qe. Ma të isha konë që gjërsëre këtë, të poshu. Hë, veç për minati ma boni. Për zdi qka i kuasht, shikti si lë për akulla. Thu ti si s'mu isha në me ka përcy këtë gilinderën e me dalë këtë. Për inati ka me najt ditë të rruhet që të. Sholla floka i del. I thirri dhe i ka ta feqe feqe vezdi që zhjë tha i ke. Dhe rekandush. Mund së në përzihet kërkush ku ka dalë në qysh dalë. Hmm. Huh, ku zët çfarë ajri më kënaqi. Oh, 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 oh. Këtu veç të aeroplana, pak që po sillshin shpesh se kështu më kënaq një qetësi të natë mirat e Zotit. Huh. Që moli atje, ka dush mira. Veç, pa dalë që atje, ishte i farë moli e më të shetit se lo, e me ordha pet më shtresh të një dy orë për i natit valvënës. Mm. Që, pi bi të rëpëne. Mm. Që, ti ben më përzi kush, biri ka dush, ka ka dush, si interesa kujna veç ke bë balon, që është se veç më s'po mblon më këna, që ë, zët që i flit, këtë në here, kër im konë e re, kër li. O, zët, ti shkon dikush ma bu naj fota, sa for del me flet të ro të poshtë. Kok, më hini ngëj. Uh, që sa mirë, fotot vjeshtes. Hmm. Përshëndetje për të gjithë nga Gjermania. Nashta e kom cekë shumë herë, po këtu më pëlqen shumë pasloku dhe gjelbrimi, se këtu që gjelbrimi rrin ma shumë i gjelbër se te na, se e kanë klimën që ashtu, po ajo është klima, ama bërlogun, këta janë shumë të kujdesshëm qërja këtu koshat e metorina, se këtu më një blet, të na me bo me naj prunë Fushë-Kosovë të nesit naj kop dikush naj vjedh, s'kem heq, tepër s'bohet bërllog Fushë-Kosovë, se s'kem as konta në për bander kështu, kosha që ju thujnë, as që si. Po nejse, këtë video po e bëj me një tjetër qëllim, me ju tregu gjermanë sa të përpikt janë që e shfrytëzojnë venin. Hajdeni mas meje që Hajde edhe pak, hajde. Fokuso këtë para burrit bukur. Me lula, qëri lulat. A po shini si të farë veni që shtë? Edhe plus si të farë, qysh mi thonë, ndërtesa, si të farë objekti. Ju garant shikim të pare këqyrën edhe thoni kok, ku që pas kanë lonë, i pas ka dalë bari, i pas kanë dalë pemt, edhe po duhet kështu në shikim të parë si me konë ai WC publike. Po ju, kjo është tjetër sen, edhe me qëllim e kanë lonë që shtu me ju rrit pemt, për mos më duk prej nalti, ju tregoj që tash pse mos më dukt. Ju tregoj qysh e kanë shfrytëzu gjermënt venin, e na kësi senesh në Kosovë, s'dia ja kanë nisë me bo halaja. Kështu në këtë derën këtë qelik është. Hajde mas me ikë. Hej, ka dole. Hajde, hajde edhe pak. Veç këqyrne që kam bo gjerman, veç qërne. Hajde, hajde edhe pak, hajde. A kështu do kështë një farë baroke, pa lidhje. Hajde edhe pak, hajde. Hmm. Këqyre tash që kanë bo këtu. Kjo është strehimore për këtë lagjen. Edhe njëkohësisht garazh. Qyre që ka për funi këtu? Qyre kënej? Hajde, hajde. Që kjo është kati i parë. Po po, kështë po du njerë me cekë që është aj. Hajde ti ka. Që kjo kati i parë, këtë kerret ma olla që i kanë. Çfarë zgjidhje kam bo për automobila? Hajde, ka hajde. Mos me jau marrë mendja që nërë qatë livodhin që e pa i shumë që kë vend qështu. Qëre atje, qëre di ku shkon? Qëre? Këtë që kjo është nërë, nërë lagje qëtë. Ku me të ajo mahalla tjetër atje? Qëre, tash këtu është dalja, për me kjerë edhe hyrja njëkohësisht. Qëre? Jo, hajde shkojnë në atë katin e parë, a ke qëtu? Do me thonë, dy katë. Dy katë, hej, nërë dhe, kejtë që kjo. A ka të në në Kosovë, Allah i la kujtuhet, kush me bo qështu? S'ka. Të paktën unë s'kum po. Që? Kqyre që do me thonë, çfarë veni kanë bo Gjermënt. Gjermoni! Që do me thonë. Komplet logja nalt, kerret kejt poshtë qëtu, plus strehimore në rast të rrezikut a naj sen. Na s'kem mit ku mi mshif, vëllaj. Fort jem sush, kërë kom po qitë vena, mos me ta marrë menja që është ky ven për punë ishtë. Plus, qëre këtu. Veç pullën ja prekën që kjo dera komplet që se e troshët, këtë hekër, mshelet di atje. Edhe kë është strehimore. Që do me thonë, që ku del të shka, e na henëm atje. E ato e kanë lonë që është mi dalë bori, mos më dukt, i qili. I kanë dalë me bori, me pemë për mi dhe mos vrejet ajo. Se ky vend duhet më mojtë msheft. E, Kështu që është sot dita e mirë, koha e mirë, Se dulëm ka ku erdhëm fillim. Ku ja nesëm fillim. Te këta koshat e plehit që thash i kanë. Dam jo ngërë tabelat kë. Ah. Huh. Si po dalëm më shëtit pak. Kështu që ju përshëndes të gjithëve. Kjo ke veç sa me po dikush me marrë shembull ta si po marrojnë ndërtesa edhe lagje të reja. Muni me shfrytëzu edhe tokën për punë, vëlla. Që mos me ta marrë menja që është ai farë veni. Respekt për të gjithë, se nashta ju lodha pak, po nashta se keni pas nevojë më lodhë se veç po rrini. Ah. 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 Qëre more qysh, qysh është re, si autobusi prisht, i eh. pit rrut, që rrut. More veç pak, se ky qështu i pit ky sen s'din, Ky more munet edhe me më tradhtu mu qështu. Edhe me vit nesër thët kush unë a, sen s'kum bo, shanca s'ka. Se krejt i hup, sen s'din. Qysh me dit unë? Mm. Qëtash të provokoj pak. Hej! Oj loqk! Halo! Oj loqk! A je i gatshëm? Ik bre, i s'mo, hej. Ik atje. Hajt bre veç pak. Hiç mo, unë jam, unë jam burrë i martum, unë e grun teme dul nuk e tradhtoj, mos ma shfrytëzo ti mu gjendjen tem qysh jam. Hiç mo! Ik! Oh, ja, o zemre, qëre dhe i pita dhe s'po më tradhton. O, shpirti jem, ani pe sa të mujsh pe, pe, s'o gajle, mazi s'po më tradhtojshe, hiç s'o gajle. E, budalliq, e budalliq. Më më ke gjithë ti më më provoku. E më t'i rruhet bashkia, më t'i pin. Kush është? Qysh bre kush është? Burri jot, kush ka me konë këtë vakt bre? A erdha? Erdha valla, erdha. Ku, ku, qa krisi qashtu? Ua, m'ra setra në tokë. Qysh bre ra setra në tokë, e qa krisi kaq shumë? Po krisi se veshun e kam këtë mut. Normal që kërset. Sa interesant janë njerëzit. Unë kur jam konë i vogël, të gjithë jam tut për njerëzit pit. Po tash, kur po menaj, s'di pse, po nuk jena veç as të rrezikshëm, no, ja kush, i pit, i pit, po është veç. Ku, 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 ku e ka shkon more kështu i villt? Qysh? Ku e ka shkon kështu i villt? Dale bre, Çu, çu, ec, del, del, shko atje, pastro, ku je villa, qa ke bo? Nuk kum vill more une, qa po nxehesh, po prit të doj ta spjegoj. Qysh more nuk kum vjell une, qa kjo kështu, qa je flliq? Vaj, qaj, ku, ku që, në, nuk kum vill une. Po ai shoku që kesh tavolinë tu pi me ta, ai përziti pijet birrë, e ka pi raki, viski, vodki, ka përzi këta. Ato rrukë më nem, Po? e ai ka vill, kështu e më ka vill mue. Ani ec Unë çu. s'kom vill. Çu, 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 del shko te ai ta lon maicën e të lon krejt komplet se qysh koke vill ti, unë qëtë maicë ta loj dije, ti qa e paske bo bre? Qysh me se lan? Unë qëtë maicë qështu s'ta loj dije, se tuget je ka Ka qënë. dale me se që ai mi dha që, që të original ka ka. Mi dha që të 20 euro, tha më më folë, lo jam, tha që të villa, A? shka dikon pastrim kimik, ka dikon loje, tha maicën, e më ka kërku folje. A, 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 për me pare po, për me pare po, ta loj. Për me pare po, hajde ecin mena. E ka veç një minut, veç pak. Merë edhe që të 10 euro. E për çka këtu? A mu po më duket që ai shoku jo veç më ka vill, Ha? po po më duket mu ka dhi pak edhe në pantollaj. Qysh? Dhe në kom s'po më i rri. Ka këna tesh. Kur gjë s'ma ka bo dy net pushimi atje që më ka bo udha, udha me të mytë. Oh. Që, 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 më në fund erdhe. Erdha. Posh një zot, a je normal? Qysh a je normal? Qysh që ashtu a je normal? Për çka more? Ku je more ti që dy net që nuk jenë te shpia? A e din more sa herë jam munu me thirrë në telefon nuk bëjke telefoni. Plus i thirra do shokë tu që të të mahallës që i ki thonë jo sen s'dim. A e din more që më ke bu marak? Po, sot ja je bo budall ti a qa ki? Jo, unë nuk jam bu budall, hiq po je bu budall ti. Qysh duket dho njeri, qysh duket Kush njeri. more është duk? Ti more je zhduk? Sa zotit i pas kërë shit. Jo, unë hiç s'kom shit. Që dy net unë sen s'di për fatin tonë. Valla dike. Qysh more nuk di kurgjë për fatin tem, po ti? Unë e lladik. Ti je? Ti je zhduk, unë e lladik. Po nuk jam zhduk, more. Po ti ti një mes, ti ke kërshit e doj. Para dy jave qëtu n'kuzhinë bënëm llaf, si të thash qëto ditë e kem 30 vjetorin e mramjes maturës, pe organizojmë me shku në Velipojë. Velipojë kesh e fshime, normal që s'më bë telefoni atje. Po e që ta shumë ronë me një mirë e ki vallojnë, mirë e ki se e fshime. A pe she që e Po fshime? krejt pas në harru, Allah. Po do të thash që u bo, valla. Allah i le më fal, më fal shpirt se ki, kit më pas ka dalë pi mene. A din qysh, hiq hiq s'më shkojke mene, Ne, po është, që s'po të kujtu edhe qa ka, ma kjo farë pyetje është pa lidhje, u zhduke, s'u zhduke. Ani, ani qysh kaluve? Kur qysh? A këtë kallabllaka, qysh ke koha? Po, çfarë kallabllaka, çfarë më ti, si shmet, si shmet interesant me organizu ma. Pse, Ja. pse? Na kështë po shkojna krejt e kallabllaka, di jo, krejt, po sa të mundëm ma Po, kallabllak, po. me të buhe që ai na konë në maturë. Po, degenerata e juve normal. Po, po, jo, me çfarë dejshin dalë në diasporë jashtë, ndo nëpër puna, dikush e kam nonën smut, dikush babën pa qef, Po, veç kjo fatbardha erdhë me mu, veç, veç ajo erdhë, si shmet interesant me organizu. A di kjo fatbardha kjo, që, kum, që të isha kum pas klas, që ka burrin në Gjermani, ai u martu atje me një Gjerman, Po, që ka po. tre fëmi, ma shumë rrin atje, her i vjen, her si vjen, Po. që ajo. Ha. E me ta shkum, si... po, aj, aja Bjondina. Ha, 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 po, po. Me ta, që atë herë dalshëm në plazh, herë në hotel, që atë herë, ja, be si shmet interesant me organizu, bre, por, zotin. Mhm, ha. Po. Se po shkoj me bëj një tush, se l- kur gjë që më lodh atje që më ka bo udha, udha po të lamit ata. Po i po lohna e po flej, edhe më shumë thirë, dhe këti e nej të ndel gjumi vetë, se këput jam, veç po të kallëzej. Uh, ah. Qa ke që kjo farë pune? Jo veç me fat bardhën, herë në plazh, herë ase, jo më ka lodhudha, jo po hi mu la, o ty be nu lave he ta lafsha gjenozën. Oh, qa u lodha, bre, shumë u lodha, uff. Qa i ka bërë mëre? Që e ka bën? I grahi bagerit, këshy televizorin. Allah hile që si po këshyrë. Pse? Qa thujnë? A je more të normal? Qa e more këtë pyetje pa lidhje, që je normal, për pse qa po të bëj? Qysh more djali burrë me këshyrë këse? Pse more? Plot kom po që këqyrin, kam qef me këqyrin dhe u kry puna, qa po thënë? A je mirë shpirt jam? Por çka more, a je mirë, mos më shorda, mos ma hap pse jem të këqyrë? Mu s'ki nevoj me qu të naj doktora, të naj psikologa, të naj psikiatra. Për çka më më qu? Po more unë kurrë njes të kum pati të këqyrë këse? Po shumë ke po që e më pe, të këqyrë, të këqyrë, të këqyrë, mos të këqyrë, të hajtë punë tua. Më gjithë kom po se jam me këqyrë, unë s'di që po që ditesh. Këqyrë njerë. Kurrë njetë së më ke thonë që ki qef me këqyrë. A më ke vetë? Jo s'të kum vetë. Se s'e kum di që ki qef. Me zhik dy në jam rritën e. Ama shumë pa lidhje. Se more pa lidhje, Pa shumë. jo ti kom po ka këqyrin. Pasha zotin një kam shtin me dyshu që si mirë. Hej, apo më hekësh qofe? Unë me zërë s'jem të qëti këtu edhe nuk thirra hajde hoqë më këtu, vetë kesh të këqyrë, kesh të knot që të. Dhe unë me zhik ty në jam rrit. Ti e di që shukon bo, baba jonë. Një televizor në e pa të blej bardheze dhe këtë që ku e keni. Boni u presh edhe që kë, nuk jam ndrej si kur të mirë si s'jam qaj mo. Edhe kur mo, televizor s'keni me po me sy. E angër drejë si pas 6 mujve u presh, me zhik tina i në rrit. Ta shyqyr ma pruni zoti e bleva temin, edhe pe këshyri, këshyri çka du, e këshyri kur du. Ata janë këtu në herë me këshyri 3-4 minuta u fluturojshe, se s'qetshin ma shumë. Tash 2 orë, pa nalë esh, ren, që. Po. Se gjysë orë jem ka këshyri, qëtu shumë mirë, jem u knaqa. Po, ku pasha Shko zotin. katë. Je kam çudit. Ja. Je kam çudit ti mu. Ma s'di qa po të bëj, o vlla. Të këshyrë të këshyre. S'po më besohet, sytë s'po më besojnë. Ja. Hu, mu më kish ardhë marre. Mu marre më kish Të ardhë. ardhë marre me se këshyrë. Jo, jo, goli mu s'ki, se u qova, u qova Po s'po vjen marre, vlla, u knaqa. U knaqa. Po më duket vetja si 20 vjet i kam ma i ri. Oj, zot. U pasha re. Katastrofë. I dhe po është familjen qëra je normale, e si je normal. Merri zotit. Qëra ne. Përshëndetje për të gjithë të nderuar. Sa për informim, nashta edhe keni kuptu e kena ndrru sistemin e videove, do të ketë video të ndryshme, filma të ndryshëm tash e tutje, seriala, video ma të shkurta, video ma të gata, 3-4 video tub një vend, do të ketë gjithçka, vetëm për ju, do më thonë se na për ju më mi u disponu, shpresojna që kena mi u pëlqy qysh ju kena pëlqy gjithë edhe na keni përkro, E, sa për informim edhe se shumë për vetën edhe në rrjetet tjera sociale për mekanikun, mekaniku fillon mu xhiru e javën tjetër, tani në tjetrën javë, mas asaj në transmitimi e episodit por sezonit 4, të interesuar për sponsor mundën mu lajmëru e del edhe numri aty, edhe shfrytëzoj rastin me i falenderu të gjithë që na kanë përkrohë dhe që po na përkrohin, nëse rastësisht rastësisht e kam shprehin me thonë ju pëlqen ky programi jonë, në vazhdim, të ju qa mbetet veç me bo subscribe, Ole, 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 ole. Po qa ki mëre qka u bo? Valla gol Juventus e shuj se mire. Që Juventus e dha gol? Po te të zhegru valla gol, ku po të furtë e ka dhona? E do në gjegru po normal që e për qa për paguj, për qa kanë pagu 15 milion evra, sa, sa e kanë pagu? Po po veç fitoi Juventusi. Mos vërtet, mëre se të xhiru, kesh mëre të në fund ma prishe, s'peshe kamerën, a? Falë po luj se po urse në dhëmë, kesh të këshirë lojën ti be. A më shumë të furtë e ka dhona. Po, e që më marrë se unë e kesh të e bo reklamën? Lojnë së të po ush. Për fund, bëne subscribe edhe një herë aty, se që ta prish këtë në fund. Bëne vjen. subscribe se po na vinë edhe pak mi bu A, dhe 100. që sa djali mirë është, tash kur e di që është të xhiru kamera. E je Juventusi gol. Qa dreshi ke të bo që vërtet që atje? Fitoi Juventusi, mujti. E ti sha fitove? Troshtë e sulës. A ne, ja pa fshojrin. Kalofshi mirë publik i nderum. Mos harroni me bu subscribe. Po.